Unë kam qenë pjesë e dy takimeve që janë organizuar vitin e kaluar në Prishtinë dhe në Shkup me cilësinë e ekspertit si përfaqësues i prokurorisë shqiptare. Kam referuar një rast që kemi pasur ne një zyrtar të lartë i dënuar për korrupsion, i suksesshëm. Dhe ndaj përvojën më të mirë dhe kënaqësinë më të madhe për shkëmbimin e eksperiencës me kolegët nga Kosova dhe nga Maqedonia e Veriut, sepse tipologjitë e sjelljes dhe tipologjitë e elementeve të korrupsionit janë të njëjta, pavarësisht nga vendodhja apo nga shteti ku ndodhen. Paktën ky ishte konstatimi im nga shkëmbimi i eksperiencës, sidomos në aspektin e nivelit të zyrtarëve të lartë. Dhe vështërsitë e hetimit dhe vështërsitë e sigurimit të provave përse ishin pak a shumë të njëjta. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që të hetosh dhe të ushtosh në ikën penale në zyrtarëve të lartë, pa diskutim që ka vështërsi, janë njerëz të fuqishëm, njerëz me pushtet, që mbrohen pa diskutim direkt me situata nga më të ndryshmet, dhe kërkon vendosmëri, kërkon profesionalizëm, por edhe objektivitet. Po i patet të gjitha këto e sigur që do kesh dhe suksesin. Duke rikthyer situatës, u bë një muaj që prokuria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është funksionale në Shqipëri, duke filluar nga data 20 dhjetor. Në këtë periudhë që themi realisht ka qenë një periudhë lufte, në thojza midis pjestarve, ne që kemi shkuar atje për të kapur situatën në dorë, për të marrë në administrim procedimet penale të trashëguara nga prokuria krimeve të rënda apo ato që në ardhë nga prokurita të tjera të rrethëve gjyqësore, për të krijuar administratën, për të filluar dhe për të punuar njëkohësisht, por për të hartuar pa diskutim një numër të madh aktesh administrative në aspektin e krijimit dhe funksionimit të strukturës, për arsye sepse është strukturë e re, ndryshe nga gjykata, e cila trashëgonte administratën e ekzistuese apo funksionin gjyqtar të ekzistues, prokuria ligji e parashikonte që krijohej gjithçka nga e para. Në këtë rast falenderoj gjithë kolegët pa diskutim sepse ka qenë një periudhë shumë e ngarkuar me punë. Kemi rivendosur dhe filluar procedimet pa diskutim, sidomos duke fokusuar te çështjet më të rëndësishme. Kemi rivendosur lidhjet e kontaktet me partnerët ndërkombëtar në aspektin e hetimit të rasteve konkrete që ishin dhe që vazhdojnë për të hetuar. Janë disa ekipet përbashkëta hetimore, janë disa hetime që bëhen për llogaritë e autoriteteve të huaja. Dhe e rëndësishme është që kemi rivendosur kontaktet me të gjithë partnerët vendas në aspektin e bashkëpunimit të domosdoshmërisë së bashkëpunimit. Aktualisht prokuria ka 8 prokurorë të embruar dhe 2 të caktuar përkohësisht. Në qënë se kam kryetarin e këshillit të gjera si në njëherë që të bethire që të vazhdojët procedurën në emrimit të dy vendeve që i kanë betur bosh nga numërin prej 15 i miratuar nga këshillit, sepse me vërtet e kemi të nevojshme. Ndërko, kemi miratuar paketën e plot të akteve në nënligjore, pra të regulorë dhe drafteve për zgjedhjen e drejtorit dhe të hetuzet të brosetimit. Është një etapë shumë rëndësishme, sepse, si që dini, Prokuria posaçme ka dy shtylla nga pikpamja e ushtrimit të aktivitetit, janë hetuesit e byrosë kombëtare dhe prokurorët. Ne aktualisht kemi prokurorët, po akoma s'kemi hetuesit. Ka filluar procedura, e bërë shpatë, kanë filluar aplikimet për pozicionin e drejtorit, dhe shpresojmë që deri me datën 30, që është data fundit për të mbyllur aplikimit, të kemi një numër sa më të madh kandidatësh, që të kemi mundësi pastaj që brenda atij numri të madh të zgjedhim gjithmonë më të mirin dhe me profesionistin. Është proces që vazhdon dhe po diskutim që do ketë punë. Të rikthejmë ose një një pozitë pak shtirë, se me tha dhe zoti kryetar që nga pozicioni i prokurorit duhet edhe të flasësh, por edhe mos flasësh. Dhe ta gjesh se ku është kjo e mesme që do të flasësh edhe mos flasësh, në është pak e vështirë. Me gjithatë, duhet kemi parasysh diçka. Për të pasur rezultat, duhet të kesh një bazë ligjore të mirë, duhet të kesh struktura, pa diskutim duhet të kesh edhe vullnet për të arritur rezultatin. Ne kemi një bazë ligjore shumë të mirë, kemi një strukturë që po fillon dhe po funksionon dhe po plotësohet dita ditës, por pa diskutim gjithë stafi ka vullnetin e plot për të ushtruar detyrën dhe për të realizuar atë synim për cilën ne kemi shkuar atje. Në këtë sens,
do na mirë kuptoj besoj edhe publiku se për të patur rezultate duhet pak kohë. E rëndësishme është që jemi në rrugë, mendoj që jemi në rrugë të mirë. Ajo që vlerësoj sot dhe nga aktivitetet që kemi pasur bashkë, të faktën është to tureza që janë një numër i madh faktorësh brenda. Kemi me sa shoh këtu përveç prokurorëve, oficer policie, kemi nga strukturat e auditit, kontrolli i lartë i shtetit, kemi nga inspektorati i lartë i deklarimit pasurive, agjencia për shoh dhe kolekt agjencisë administrimit të aseteve. Pra janë gjithë faktorë që ne gjithë punojmë me njëri tjetrin dhe është e mirë që ulemi në tavolinë sepse për të pasur sukses duhet të punojmë gjithë bashkë. Dhe gjithë duhet të heqim ato barrierat kush e ka përgjegjësinë dhe kush nuk e ka përgjegjësinë, o duhet jemi gjithë në front kundër krimit, për ndryshe nuk do kemi sukses. Dështimi dhe suksesi duhet jetë gjithë bashkë, jo të ndahet pastaj se kush ka përgjegjësi dhe kush nuk ka përgjegjësi. Unë nuk do futem shumë detaje për në organizimin dhe strukturën, sepse do jenë dy kolegë të prokurisë së posaçme që do jenë referues në tema konkrete, dhe besoj do prekin me detaje dhe mos i humbim kohë në raport me tematikën që ju keni parashikuar. Ju uroj sukses dhe shpresojmë që edhe në rastet e tjera të kemi mundësi të mblidhemi dhe të shkëmbemi eksperjenca sepse janë të domosdoshme.